Durrësi ka regjistruar gjatë 24 orëve të fundit dy raste të reja me COVID-19. Doktoresh Rovena Daja nga Instituti I Shëndetit Publik raportoi sot shifrat, ku bëhet e ditur se gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 200 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 8 raste pozitive, dy prej të cilëve ndodhen në Durrës, kontaktet e rasteve të mëparshme pozitive. Qyteti bregdetar ka kaluar sot një ditë të qetë, ndikuar dhe nga temperaturat e ngrohta me diell. Rregullat e daljes për këtë fundjavë kanë qenë të njëjta me të kaluarën për 5 bashki që janë ende zona të kuqe. Kryeministri Edi Rama njoftoi mbrëmjen e djeshme se kjo fundjavë do të jetë me të njëjtat rregulla si e kaluara, pa asnjë ndryshim, me përjashtim të orarit që të shtunën dhe të dielën e kaluar ishin rreth orës 17:30, ndërsa këtë fundjavë deri në orën 21. Sot dhe nesër, pensionistët lejohen të dalin lirshëm deri në orën 10, të gjithë të tjerët në shtëpi brenda kësaj fashe orari. Prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç do të lejohen televizin deri nga ora 11 deri në orën 17:30. Në urdhër theksohet se sot do të qëndrojnë hapur ushqimore dhe farmacit deri në orën 21, ndërsa të shtunën e kaluar ishin deri në orën 17:30 e diela pushim. Të shtunën dhe të dielën do të ndalohet kategorikisht qarkullimi I automjeteve private bazuar te fundjava e kaluar. Këto janë masa vetëm për zonat e kuqe, që janë 5 bashki: Tirana, Durrësi, Shkodra, Kurbini dhe Kruja.